DJ 몽하이니 Edhe motra, servezi Ekstra për shpitimin vlog Dhe kret familjen muzirën e shumë E do kalli, hajdi Dashuria për familjen e shpitimit, muzikën e me dhe të ero Ishala në gzime Suadi për princezat e veta, muzikën e me dhe të ero Kusinieri Flau Oktoni për shpitimin dhe familjen e ti, muzikën e me dhe të ero Kusinirit, Jakupi, Nipi Përdojnë shpitinit Dhe familjen e ti Edhe ekstra li baba Edhe Jakupi pëthëtë, djali ma i vogël, sugari Djali baba së me shumë ojnë o kane Sebastioni, djali miqës Për shpitimi dhe qikat e veta Muzikin me shumë ojno Edhe ekstra Vetëm për familje Rusemi hajde Eha Shpitimi Ekstra Për këtë familje në vetë E përshëndit muzikën edhe më dhe të ero Ishala në gzime Aman amale Kusiniri, Uki, përdojnë vet, dhe tri qikat e vita muzikinën dhe shumë ojdo. Ani goni shumë, ani ju vlasni, ani ju vlasni, dhererajin. O tu me kënu o sote Hajde këtë shoshni Hajde këtë shoshni O jak noj shpitimi Aman aman lelele Familjen e ti Familjen e ti Kusinirit, Isa Edhe motra
Qenoj, për familje në shpitimit, muzikën e në bëdhe tëno. Pari du me këno shpitim, me mune e. Pari si a komo në zoj, a dhe. Ani du me këno në këtëshmi. Ani shtu ju këno në rëmëzoj, e u mëllësi. Ani du me këno, ani shpitim bego. Poja këno jo sonde hararaj, qike në ti. Ai chike de ti ah la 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 ri Kusenieri vlau Amiri per katër motra që kanë dalë me lut muzikën e dhënë thënë ani katër motra dhe. Oni sa me këmu, ani rënë me nëne, mi bashdu, ani katre motra, ani këtoj për qëmë, o kështu e këdi, ani sot e e krejë, aman, aman, kërere. O jasha, për shpitimin dhe ekstra li papa. Hajde. Yeah.